अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़यात पेश आमदा Hazrat Masih Premtu ﷺ shkruan, nëse njeriu të ketë dijeni për ngjarjet që i ndodhen të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe të ketë njohuri të plotë për gjendjen e botës së asaj kohe dhe për atë që bëri ai, atëherë ai nga ekstaza shqipton Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, dhe më thënë, o Allah, dërgoj salavat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Unë sinqerisht them se kjo nuk është ndonjë mendim apo përfiturim. Kurani i Madhërisëm dhe historia botërore i jep dëshmi të qarta për atë që bëri i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Përndryshe, për çfarë arsye u tha veçanërisht për të që inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Domethënë, Allahu dhe të gjithë engjëjt e tij i dërgojnë salavate të dërguarit. Prandaj, o besimtar, dërgojeni edhe ju atij salavate dhe shumë selame. Pastaj shkruan, kjo thirrje nuk u shpall për asnjë profet tjetër. Ky është i vetmi personi i cili erdhi në këtë botë me plot triumf dhe lavdi, i cili u quajt Muhammed, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të. Ky ajet tregon se veprat e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishin të tilla që Allahu i lartësuar nuk veçoi asnjë fjalë për të kufizuar lavdërimin e atyre virtyteve. Fjalët mund të gjenden, por fjalët mund të gjendeshin, por vetë nuk i përdori. Domethënë, përshkrimi dhe vlerësimi i veprave të të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte për te kufizimit dhe më tanë çdo lloj përcaktimi. Një ajet i këtij niveli nuk u përdor për asnjë profet tjetër. Shpirti i tij gëzonte atë cilëtërsi dhe atë dëlirësi, dhe veprat e tij ishin aq të pëlqyera tek Allahu
që Allah i lartësuar vendosi përgjithmonë që tashti njerëzit t'i dërgojnë salavate në shenje mirënjohje. Pra, kjo është detyra e besimtarit, që kur studion mësimet e paraqitura nga i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, apo kur shqyrton modelin e shkëlqyer të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, atëherë nëse i duhet të orvatet, nëse duhet të orvatet për të përvetësuar atë, i duhet gjithashtu që t'i dërgoje profetit salavatet të shumta, sepse ky mirëbërësi i madh na ka bërë favore të mëdha, sepse ai na ka shfaqur çdo aspekt të jetës së tij duke u nënshtruar mësimeve të Allahut të Madhërisëm. Dhe ai, duke na porositur që të veprojmë në përputhje me ato mësime, na ka prirë rrugët që na çojnë drejt Zotit. Ai na ka treguar shtigjet me anë të cilave ne mund të arrijmë nivele më të larta të adhurimit të Zotit. Na ka dhuruar vetëdije për të përmbushur të drejtat e krijesës së Zotit, me anë të cilit robi mund të arrijë pëlqimin e Zotit. Të gjitha këto gjëra kërkojnë që bashkë me dërgimin e selavateve dhe selameve ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ne t'ia tregojmë edhe botës modelin e lartë të tij, të njohim botën me bukurinë dhe mirësinë e tij. Sa herë që aspektet e jetës së dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam i shfaqen jo muslimanëve, të gjithata që kishin qoftë një grimcë drejtësie, ata nuk mund të mos shprehnin lavdërimet e tyre për anët më të shkëlqyera të jetës së profetit sallallahu alaihi wasallam. Sot kundërshtarët e Islamit ngrenë akuza dhe kritika ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo fesë që kishte sjell ai. Këtyre njerëzve ose u mungon drejtësia ose janë krejtësisht të paditur nga aspektet të bukura të jetës së këtij profeti, e as nuk duan të orvaten për të mësuar këtë. Prandaj është detyra jonë që t'i tregojmë botës jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për të krijuar këtë, duhet të përdorim çfarëdo lloj mjeti. Madje për këtë kam përsëritur edhe herë të tjera. Disa njerëz kanë natyrë të tillë, apo duke u pushtuar plotësisht nga jeta materiale, bëjnë të tillë që materialistët u bëjnë më shumë përshtypje. Nëse dikush me prirje materialiste u thot diçka, ata më njëherë pajtohen me atë. U janë më shumë ndikuese fjalët që shprehin njerëzit e tyre. Se sa të dëgjojnë të njëjtën gjë nga muslimanët. Kur dëgjojnë këto shprehje nga shkrimtarët e tyre, atëherë sigurisht që interesohen për të studiuar më shumë. Prandaj, përshtypjet dhe vlerësimet e këtyre figurave të shquara, të shkrimtarëve, studiuesve, autorëve rreth jetës së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, duhen përcjell tek persona të tillë. Edhe tani do t'i lexoje shkrimet e disa prej këtyre shkrimtarëve, të cilët duke u impresionuar nga karakteri i tij, shkruan për të. Disa prej tyre kishin qëndrime të kundërta ndaj tij, madje këto kundërshtime ishin shumë të thella. Megjithatë, u detyruan të shkruanin fakte të vërteta. Një autor anglez, një herazi përkthues i Kuranit në anglisht, zotri George Sale, i cili njihet për qëndrimet e tij kritike ndaj Islamit, në librin e tij To the Reader, shkruan për zotri Spine Hemes, një tjetër kritik i ashpër ndaj Islamit dhe të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra, duke vlerësuar figurën e zotrit Spine Hemes, ai shkruan: ai ishte njëri fisnik. Sigurisht ai nuk ishte i tillë, por ishte detyruar të shkruante të drejtë. Ai shkruan që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte plotësisht i pajisur me aftësi të mëdha natyrore. Ishte shumë i hijshëm, i urtë me mendje largpamse, i pëlqyer dhe i sjellshëm.
i dhemshur, bujar ndaj të gjithëve, i fortë, i palëkundshëm dhe i guximshëm përballë armiqve, dhe për te gjithë kësaj i kushtonte nderim më të madh emrit të Allahut të Lartësuar. Ai kurrë nuk pajtohej me dëshmitar të rrim, njerëz të pamoralshëm, gjakpirës, shpifës, të dorë shpuar dhe të pangopur dhe gjithmonë u kundërvihe. Ai përherë këshillonte për përdallësen, dhënien e lëmoshës, mëshirën dhe bujarin, mirënjohjen, nderimin e prindërve dhe të afërmve, edhe gjithmonë i angazhohen lavdërimit të Zotit të Lartësuar me përkushtim. Por siç se kjo autor ka shkruar të gjitha këto vlerësimi, ai prap i ngre akuza pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Është një shkrimtare tjetër që quhet zonja Stanley Lane Poole, ajo shkruan: kur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam hyri si triumfues në Mekë, qytetin e tij të lindjes, dhe shpalli amnistin e përgjithshme për të gjithë banorët e Mekës, që ishin armiqt e tij të përbetuar. Kjo ishte një fitore e tillë dhe ardhi e shkëlqyer triumfuese që vështirë të gjendet në gjithë historinë njerëzore. Pastaj autori i librit Outline of History, profesor H.G. Wells shkruan: një ndër provat më bindëse e vërtetësisë së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam është që ata e njihnin më së miri. Ata që e njihnin më së miri ishin të parët që pranuan atë. Hazret Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kurse si nuk ishte një shpifës apo gënjeshtar. Ne s'mund të mohojmë këtë fakt që Islami ka mjaft veti të shkëlqyera dhe tipare madhështore. Pejgamberi i Islamit themeloi një shoqëri ku eliminua mizoria dhe zullumi. Delesi Oliari në librin e tij Islam at the Crossroad shkruan: historia ka nxjerrë në dritë dhe ka treguar qartësisht që triumfi i botës nga muslimanët e dhunshëm dhe imponimi i fesë islame me tehun e shpatës janë parrallat më të çuditshme dhe më absurde rrëfyer ndonjëherë nga historianët. Pastaj Mahatma Gandhi në një revistë Young India shkruan: unë desha të mësoja gjithçka rreth jetës së atij personi, i cili pa pasur asnjë mosmarrveshje sundoi mbi qindra mjera. Tani që studiova jetën e tij, u binda edhe më shumë se Islami në atë kohë nuk kishte zënë vend në zemrat e njerëzve me anë të shpatës, por thjeshtësia e këtij profeti, përhumbja në punën e tij, përmbushja e premtimeve të tij me kujdes më të veçantë, dhe mshuria e madhe për miqt dhe ndjekësit e tij, guximi dhe trimëria e tij, besim i palëkundur te Zoti i Madhërisëm dhe te misioni i tij, to ishin ato virtytet e tij që mundën çdo vështirësi dhe fitoi përkrahjen e të gjithëve. U trishtova shumë kur mbarova edhe vëllimin e dytë rreth jetës së këtij pejgamberi. Pastaj general leitenant John Bagot Glubb, i cili ndroi jetë më 1986, në fund të librit The Life and Times of Muhammad shkruan që lexuesi mund të nxjerrë çfarë do lloj përfundimi, por nuk mund të mohohet që përjetimet shpirtërore e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në vetvete ngjajnë çuditërisht me tregimet e dhjatës së vjetër dhe dhjatës së re, si dhe me shenjtëritë e fesë krishtere. Po ashtu, është e mundur që ato të shëmbëllijnë me ëndra dhe vizionet e panumërta të figurave të nderuara të fesë hindu. Aq më tepër, në përgjithësi këto përjetime janë shenjat për fillimin e një jete të dëlirë dhe të eprore. Përshkrimi i këtyre ngjarjeve si mashtrime psikologjike nuk duket një shpjegim i denjë, sepse ngjarjet e tilla janë të përbashkëta midis shumë njerëzve, njerëzit që kanë pasur largësi për mijëra vjetësh dhe mijëra miljesh
aq më tepër ata nuk mund të kishin dëgjuar për njëri tjetrin, por prapse prap gjendet një unitet dhe përputhje të jashtëzakonshme në përjetimet e tyre. Ky mendim nuk është i saktë, se të gjithë këta njerëz mund të kenë trilluar vetë këto ëndra dhe vizione, çuditërisht të ngjashme, edhe pse ata ishin krejtësisht të paditur nga ekzistenca e njëri tjetrit. Duke trajtuar ngjarjen e mërgimit të muslimanëve drejt Ebisenis, ai shkruan: përmes kësaj liste, pra atyre muslimanëve që u emigruan drejt Ebisenis, ai shkruan: përmes kësaj liste mësojmë se të gjithë këta i kishin pranuar Islamin, ndërsa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kishte mbetur në Mekë me shumë pak ndjekës të tij, përballë banorëve të saj të ashpër. Kjo është diçka që vërteton se ai i gjende në shkallë shumë të lartë të guximit moral dhe forcisë së besimit. John William Draper në librin e tij History of the Intellectual Development of Europe shkruan: 4 vjet pas vdekjes së Justinianit, në vitin 579, në Mekë lindi një person i cili i lë gjurmë më të thella njerëzimit, dhe ai quhet Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të cilin disa europianë cilësojnë si gënjeshtar, ndërsa ai ishte pajisur me veti të rralla që vendosen për fatin e shumë populleve. Ai ishte një ushtar që u bënte thirrje njerëzve. Foltorja e tij ishte e plotë urtësie, ndërsa në fush beteje dilte si trim. E gjithë thelbi i fesë së tij ishte vetëm kaq, se Zoti është një. Ai nuk ndoqi metodën e debateve ideologjike, por duke udhëzuar ndjekësit e tij për dëlirësi, adhurim dhe agjërim, ai vërtet në vepër përmirësoi jetën e tyre shoqërore. Ai u dha i përsi lëmoshës dhe sadakas përballë të gjitha porosive të tjera. Një orientalist i njohur, William Montgomery, në librin e tij Muhammad at Medina shkruan: sa më shumë të përsjatet rreth Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe zanafilës e Islamit, aq më shumë mahnitet njeriu kur shikon për masat e arritjeve të tij. Rrethanat e saj periudhe i dhanë një mundësi që u jepet shumë pak personave, sikur ai ishte njeriu më i denjë për atë kohë. Po t'i mungonin largpamësia, aftësia organizative për të sunduar, mbështetja tek Zoti dhe besimi se Allah i lartësuar e ka dërguar, atëherë një kapitull i rëndësishëm i historisë njerëzore do të mbetë i pashkruar. Unë shpresoj se ky libër do ta ndihmojë për të njohur me këtë njeri madhështor dhe për të çmuar atë. Kjo dëshmi vjen nga një biograf që nuk mbante qëndrime miqësore ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Historiani i famshëm i krishterëve, Reverend Bosworth Smith shkruan: në cilësinë e prisit të fesë dhe të pushtetit, dhe duke qenë guvernator, dy personalitetet e papas dhe të Cezarit shkriheshin në një qenie të Muhamedit. Ai ishte papa, por i pastër nga ekspozimi i paraqitjes së jashtme. Ai ishte Cezari, por i lartë nga sultaneti dhe shkëlqimi i tij. Nëse dikush ka të drejtë të pohojë që ai pa ushtrinë e rregullt, pa organet ekzekutive dhe pa grumbullimin e taksës së tokës, vendosi paqen në botë vetëm në emrin e Zotit, atëherë kjo arritje i takon vetëm Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ai gëzonte të gjitha fuqi pa pasur mjete të nevojshme. Reverend Bosworth pastaj, duke shkruar në librin Muhammad and Muhammadanism, shprehet: të parët që pranuan misionin e tij, pra profetizmin e tij, ata që ishin ata që e njihnin mirë. Për shembull, bashortja e tij, shërbëtori i tij, kushëriri i tij dhe miku i tij më i vjetër, rreth të cilit vetë Muhamedi
ishte shprehur që prej atyre që hynë në Islam, ai ishte I vetmi I cili kurrë nuk ia ktheu shpinën e as nuk u brengos. Fati I Muhamedit nuk ishte rëndomt si profetët e tjerë të zakonshëm, sepse mohuesit e madhështisë së tij janë vetëm ata që janë paditur nga personaliteti I tij. आपको इस सादो सामान के बगैर ही सब ताकतें हासिल थी। फिर यही Pastaj shkruan ritet dhe ritualet të cilat I ndërpreu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, jo vetëm që ai I ndaloi, por I eliminoi plotësisht. Për shembull, flijimet njerëzore, vrasjen e vajzave të mitura, konfliktet e përgjithshme, martesat me gra të pakufizuara, me zërit e pafundme ndaj skleverve, përdorimin e alkoolit dhe bejozin. Nëse ai nuk do t'i ndalonte ato, atëherë ato do ta vazhdonin të ekzistonin pa pengesë në Arabi dhe vendet e tjera fqinje. Pra ai I hoqi plotësisht. Pastaj ai shkruan, atë që arriti Muhamedi duke pasur besim të thellë në mirësi dhe në vërtetësinë e misionit të tij, askush nuk mund të arrinte kurrgjë pa pasur një besim të tillë. Pra ky revolucion u arrit vetëm për shkak të besimit të palakundur që kishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në vërtetësinë e misionit të tij, në shpalljen e tij dhe në lidhjen e tij me Zotin. Pastaj e shkruan, çdo ngjarje e jetës së tij vërteton se ai ishte një person I vërtet, realist dhe këmbëngulës, I cili dalë ngadalë duke duruar të gjitha mundimet, orvate të arrijë besimet dhe bindjet e tij. Të themi se arabat kishin nevojë për një rilindje është njësoj të themi se kishte ardhur koha për një profet të ri. Dhe nëse është ashtu, atëherë pse të mos ishte Muhamedi si profet? Autori sotëm Springer ka vërtetuar se arabat prej vitesh prisnin për ardhin e profetit dhe kishin profetësi për këtë. Pastaj Bosworth shkruan, në tërësi unë nuk çuditem as pak se sa ishte ndryshuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, duke përballuar situata të ndryshme. Por më ngjall çudi fakti se sa pak ndryshime kishte pasur personaliteti I Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gjatë ditëve të çobanisë, si tregtar në Siri, gjatë meditimit në vetminë e shpellën e Hiras, si reformator I një bashkësie të vogël, gjatë periudhës së mërgimit në Medinë, si nga dënimtar me fitore dhe plot, si dhe kohën kur gëzonte të njëjtin status si mbretërit persian. Gjatë gjithë kësaj kohe, ne mund të dëshmojmë një qëndrueshmëri të palëkundshme në personalitetin e tij. Unë nuk mund të mendoj se nëse dikujt I ndryshonin aq shumë rrethanat e jashtme, ai kurrë nuk mund të pasonte ndryshimi as të rralla në jetën në qenien e tij, edhe pse kushtet rrethanore të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht pasonin ndryshime, por përgjatë gjithë këtyre rrethanave, natyra e personalitetit të tij na duket gjithnjë e njëjtë. Pastaj Washington Irving në librin e tij Life of Muhammad shkruan, fitoret e tij në fushë beteje nuk ja ngjallën as krenari, as mendimasi e as saltanet apo madhështi të jashtme. Po të kishte interesa personale në këto triumfe, atëherë ai sigurisht do të bënte kështu. Ai ruajti atë thjeshtësi në adetet dhe sjelljen e tij edhe në kulmin e fuqisë, ashtu sikur e kishte në kohë më të vështira. Madje edhe gjatë periudhës kur ishte mbret, nëse dikush hynte brenda dhe I drejtohej me lavdrime të panevojshme, profeti I shprehte mospëlqimin e tij. Sir William Muir, në një tjetër orientalist që ka shkruar mjaft edhe kundër Islamit, shkruan, ai plotësonte të gjitha detyrat e tij dhe nuk fillonte asnjë punë tjetër derisa atë e gjente fare pranë. Edhe në marrëdhëniet shoqërore ai respektonte po këtë parime. Kur ai kthehej nga dikush për të biseduar,
nuk kthehej vetëm për gjysmë, por kthehente edhe fytyrën dhe gjithë trupin nga ai. Kur jepte dorë dikujt, nuk e tërhiqte i pari, po ashtu duke biseduar me dikë, nuk e linte bisedën pa mbaruar, por e dëgjonte fjalën e tjetrit deri në fund. Thjeshtësia e familjes së tij dominonte në jetën e tij. Kishte adet që çdo punë ta bënte vetë. Kur do herë që jepte lëmosh lypsit, i jepte me dorën e vet. E ndihmonte gratë e tij edhe në punët shtëpiake. Çdo njeri i thjeshtë e rëndomt mund të arrinte atë lehtësisht. Ashtu siç lumi i arrin bregun, ai mirëpriste delegacionet të jashtme me nderim dhe respekt. Ai mirëpriste delegacionet të jashtme me nderim dhe respekt. Historia në lidhje me ardhjen e këtyre delegacioneve, si dhe çështjet e tjera administrative, na dëshmojnë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte plotësisht i pajisur me të gjitha vetit e një sunduesi të denjë. Gjëja më e çuditshme është që ai nuk dinte të shkruante. Sir William Muir vion duke shkruar: një ndër vetit më kryesore ishte mirësjellje dhe kujdes që ai kushtonte ndjekësit e tij më të thjeshtë. Turpi, dhemshuria, durimi, bujaria dhe prodhuesia ishin aspekte më të spikatura të moralit të tij. Dhe me anë të atyre ai në shoqërinë e tij e bënte çdo kënd për vete. Nuk i pëlqente të thoshte jo dikujt. Nëse nuk arrinte të plotësonte kërkesë lypsit, para pëlqente të heshte. Nuk dihet që ai t'i ketë refuzuar ftesë dikujt, sa të thjeshtë të jetë ajo. E as nuk ndodhi kur që ai të mos ketë pranuar dhuratë për dikujt, sa dhe vogël që të jetë ajo. Kishte një cilësi të rrallë, që çdo njeri që gjende në kuvendin e tij mendonte se ai është musafiri më i rëndësishëm. Nëse shikonte dikë të gëzuar për arritjen e tij, atëherë ai e përgëzonte me entuziazëm dhe përqafonte. Ai u shprehte ngëshëllim me shumë butësi njerëzve varfanjak, dhe atyre të rrethuar nga mjerime. Fëmia e tij përkthelte me shumë dhemshuri dhe nuk ndjente asnjë turp nga duke përshëndetur fëmijët që loznin nëpër rrugë. Edhe gjatë thatësirës, ftonte të tjerët të bashkoheshin në bukën e tij, e gjithmonë mundohet të krijonte lehtësira për të tjerët. Natyra e qetë dhe e mshur shquhe në të gjitha vetit e tij. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte një mik besnik i cili deshi Ebu Bekrin më shumë se vëlla. Me Aliun në sol me dashuri prindërore. Zedi, i cili ishte një sklav i liruar, kishte shumë dashuri, aq të madhe me këtë profet të dashur sallallahu alaihi wasallam, që ai në vend që të shkonte me prindërit e tij parapëlqeu të jetonte në Mekë. Ai duke kapur këmishën e tij tha, unë nuk mund të lë ty. Ju jeni babai dhe nëna ime. Kjo lidhje miqësore vazhdoi derisa Zedi ndroi jetë. Pastaj profeti gjithmonë u sol me shumë dhemshuri edhe me Usamën, djalin e Zedit, për shkak të babait të tij. Osmani dhe Umeri gjithashtu kishin lidhje të veçanta me profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai në vendin e quajtur Hudebie, gjatë beslidhjes së Ridvanit, u betua për të dhënë edhe jetë për të mbrojtur dhëndrin e tij të rrethuar. Pra që është një dëshmi e gjallë e kësaj miqësie të sinqertë. Janë shumë raste të tjera që mund të rrëfehen për të dëshmuar dashurinë e flaktë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në asnjë qast, kjo dashuri nuk u shfaq pa vend, por çdo ngjarje pasqyron zjarminë e kësaj dashurie të ciltër. Pastaj ai shkruan, edhe në kulmin e pushtetit, ai mbeti i drejtë dhe i përmbajtur. Në lidhje me kundërshtarët e tij, ai nuk u kursente asnjë butësi dhe lehtësi. Nëse ata pranonin deklaratën e tij me pëlqim, për ndjekja dhe për çukëtimi i stërgjatë i banorëve të Mekës, duhet të rezultonte që triumfuesi i Mekës në mëri dhe hakmarrje të vinte flaka saj dhe bënte kërdinë e madhe, ndërsa Muhamedi
sallallahu alaihi wasallam, duke përjashtuar vetëm disa kriminal, shpalli amnestinë e përgjithshme dhe harroi të gjitha kujtimet e lhidhura të së kaluarës. Pavarësisht të gjitha përbuzjeve, sjelljeve arrogante dhe mizorive, profeti u sol me mirësi edhe me armiqtë e tij më të përbetuar. Në Medinë ishte Abdullahu dhe shokët e tij hipokrit, të cilët për vitesh pengonin misionin e tij dhe krijonin vështirësi në çështje administrative. Shmangja e profetit për atyre është sërish një shembull i shkëlqyer. Po kështu, butësia që ai tregoi ndaj fisëve të cilët tashmë ju nënshtruan atij, ndërsa ato më parë kishin kundërshtuar gjatë fitoreve të tij. Pastaj e shkruan në një shenjë mbështetëse për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishte që gjithë ata që e pranuan fillimisht kishin karakter të lartë fisnik. Madje dhe shokët e tij më të ngushtë dhe pjesëtarët e familjes së tij që dinin mirë jetën e tij personale nuk mund të zbulonin asnjë tëmet në karakterin e tij. Që në përgjithësi gjendet në marrëdhëniet familjare edhe raportet të jashtme të një hipokriti mashtrues. Sir Thomas Carlyle shkruan për analfabetizmin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai thotë: nuk duhet të harrojmë edhe një gjë tjetër, që ai nuk ishte pajisur me arsimin e ndonjë prej shkollave. Nuk ishte asgjë për atij, të cilin e quajmë mësimin shkollor. Pra nuk kishte asgjë për atij të cilin e quajmë mësimin shkollor. Arti i të shkruarit ishte krejtësisht i ri në Arabi. Ky mendim duket krejtësisht i vërtetë që Muhamedi kur nuk mësoi të shkruante. I gjithë arsimi i tij cilët rreth përjetimeve dhe përvojave të tij në shkretëtir. Çfarë mund të arrinte ai me anë të syve dhe mendimeve të tij? Në këtë gjësi të pakufizueshme, në vendin e tij të errët, ne habitemi akoma më shumë kur mësojmë që atëherë nuk ekzistonin as librat. Në Arabinë e shkretë dhe të errët, përveç gojedhënave dhe përvojave vetjake, nuk kishin asnjë njohuri. Fjalët e urta dhe njohuritë e tjera që gjendeshin para tij në vende të tjera jashtë Arabisë, për shkak të pamundësisë të dispozicionit, ato ishin sikur të paqen. Askush nga pushtuesit apo dietarët nuk zhvilloi bisedat e drejtë për drejta me këtë njeri madhështor. Ai ishte i vetëm në këtë shkretëtir dhe kështu rrit në orbitën e natyrës dhe mendimeve të tij. Pastaj e shkruan për martesën e profetit sallallahu alajhi wasallam, si dhe për marrëdhëniet familjare. Si u bë ai bashkëpunëtori i Hatixhes? Si u bë përgjegjës për çështjet financiare të një vejushe dhe mori pjesë në udhëtimet tregtare drejt Sirisë? Si arriti të bënte të gjitha këto? Të gjithë e dinë fare mirë se ai realizoi këto me shumë ndershmëri dhe mjeshtri të madhe. Si ju ngjallën Hatixhes nderimi dhe ndjenjat mirënjohje për profetin. E gjithë ngjarja e martesës së këtyre të dyve, ashtu siç kanë rrëfyer shkrimtarët arab, është mjaft jorse dhe e kuptueshme. Muhamedi ishte 25 vjeç, ndërsa Hatixha kishte mbushur 40 vjet. Ne mësojmë që ai kaloi një jetë të rehatshme, plot dashuri me këtë grua fisnike. Ai kishte një dashuri të sinqertë me Hatixhen dhe i kushtoi vetëm asaj. Realiteti që e kaloi këtë periudhë të jetës së tij në një mënyrë që askush nuk mund të ngrej dyshime ndaj tij, i kundërvjet akuzës që ai ishte profet i rrim. Kjo periudhë ishte shumë e qetë dhe e thjesht derisa i kaloi koha e rinisë. Pastaj, ky autor, pra Thomas Carlyle, shkruan: kjo fjalë që është përhapur tek ne, pra tek të krishterët, që Muhamedi ishte njeri që fli, i dhënë pas dëshirave të natyrore dhe profet i rrim, ndërsa feja e tij akullaja e marrëzisë dhe budallakut, sa vjen e zbehin të njerëzit.
Shpifjet dhe tërlimet që kundërshtarët janë ngjitën këtij profeti sot po shërben vetëm për truprimin ton. Ndërsa fjalët që nxori ky njeri që prej 12 shekujve qëndrojnë si burim udhëzimi për 180 milion njerëz. Aq shumë njerëz që ja drejtojnë sot besimin dhe bindjen thënies së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk ja drejtohen askujt tjetër. Sipas mendimit tim, nuk ka mendim më të fëlliqur dhe më të ndjur se sa ky mendim i mohimit që ky besim është sjell nga një person i rrim. Filozofi francez Alphonse de Lamartine shprehet në librin e tij History of Turkey. Në qoftë se përdorim 3 kritere për të provuar aftësinë e dikujt, pra se sa i lartë është qëllimi i tij, sa të kufizuara janë mjetet e tij dhe sa madhështore janë rezultatet e arritura, atëherë kush mund të jetë ai që guxon të dalë para Muhamedit? Personalitetet më të shquara e botës arritën të mundin vetëm sa ushtri, ligje dhe perandori, dhe themeluan vetëm sundime politike, madje edhe disa prej tyre u shfarosën para syve të tyre. Ndërsa Muhamedi bashkoi dhe unifikoi jo vetëm ushtritë e kësaj bote, ligjet, pushtet, kombet dhe fiset të ndryshme, por 1/3 të gjithë popullsisë së botës, aq më tepër, ai reformoi dhe repertoriu faltoret, zotat, fet, dogmat, ideologjit dhe shpirtrat. Baza Muhamedit ishte vetëm një libër, çdo fjalë të cilit u bë ligj. Ai njeri i bekoi çdo gjuhë dhe çdo brezi identitetin fetar. Muhamedi ishte një filozof, orator, profet, ligjbërës, luftëtar, triumfues i mendimeve, repertoritës i mësimeve të arsyeshme, themelues i 10 pushteteve toksore dhe një sundimi shpirtëror. Mund të përcaktojmë çfarë do lloje kriteri për të vlerësuar madhështinë njerëzore. Por vallë, a ka lindur ndonjëherë njeriu më i madh se Muhamedi? John Davenport shkruan: a mund të kuptohet që njeriu i cili zhduki këtë idhujtari të poshtër dhe të ndyrë, në të cilën ishin zhytur bashkëkombësit e tij, dhe duke vendosur adhurimin e Zotit të vërtet, soli reformime të mëdha dhe të qëndrueshme, pra valla ky profet që ka gënjeshtar? A mund të pandehim këtë reformator të zjarrt dhe pasionant, si të rrim dhe val, a themi dot se të gjitha veprimet e tij, veprimet e këtij njeriu, ishte nga denakëria? Jo, ne kur s'mund të themi kështu. Muhamedi për shkak të dëlirësisë dhe fisnikërisë së tij të brendshme dhe për në asnjë arsye tjetër, u tregua i qëndrueshëm që nga fillimi i shpaljes deri në fund të jetës. Madje edhe ata që e rrethonin gjithmonë dhe qëndronin për herë në shoqërinë e tij, nuk patën asnjë dyshim në të gjoja ai vepronte për syefaqe. Pastaj shkruan: sigurisht kjo mund të thuhet me bindje më të plotë, që nëse princat perëndimor do të zinin vend mujahidinëve musliman apo turqëve si sundimtar të Aziz, atëherë kur nuk do të sillin me popullin musliman me këtë tolerancë fetare, siç ata bëjnë me popullin të krishterë. Krishterimi ushtroi padrejtësisht mizori dhe dhunë mbi ata bashkëqytetarët e tyre me të cilët nuk pajtoheshin fetarisht. Nuk ka asnjë dyshim se ndër të gjithë sunduesit dhe ligjvënësit nuk ka asnjëri që të ketë jetëshkrim më të detajuar dhe më të vërtet se sa jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Michael H. Hart në librin e tij Ranking of the Most Influential Person in History, ai shkruan: ndoshta përzgjedhja e emrit të Muhamedit në vendin e parë të njerëzve më me influencë në botë do të ngjallë çudi disa lexuesve,
dhe disa mund të ngrinë edhe pyetje rreth asaj. Por ai ishte i vetmi njeri në histori që mbeti jashtëzakonisht i suksesshëm, jo vetëm në arenën fetare, por edhe politike. Lind pyetja se a mund ta përcaktojë dikush se si ndikoi Muhamedi në historinë botërore? Si fetë e tjera edhe Islami u ka lënë një ndikim të thellë ndjekësve të tij. Kjo është arsyeja që themeluesve të gjitha feve të mëdha u është dhënë një vend të posaçëm në këtë libër. Sipas një llogarie, numri i të krishterëve në botë është dy fishi i numrit të muslimanëve. Prandaj ndoshta ju vjen çudi se përse Muhamedi i paraprin edhe Isait. Por mbrapa përzgjedhjes sime qëndrojnë dy arsye madhështore. Së pari, krahas rolit të Isait në përhapjen e fesë së krishterë, Muhamedi ka luajtur një rol disa herë më të rëndësishëm në përhapjen e fesë islame. Edhe pse Isa alayhis salam ishte modeli i shkëlqyer qendror për kodin fetar dhe moral të fesë së krishterë, por roli më thelbësor në përhapjen e fesë së krishtere ka luajtur Shën Pauli. Ishte Shën Pauli i cili i dha fesë së krishterë identitetin që ajo mban sot, dhe ishte ai i cili hartoi pjesën më të madhe të dhjatës së re. इस लिहाज से मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईसा से पहले रखना शायद आपको अजीब लगे. Pastaj shkruan, për sa i takon fesë islame, përgjegjës për të gjitha parimet e tij fetare dhe morale ishte Muhamedi, i cili dha fesë islame tiparet e saj themelore dhe luajti rolin kryesor në zbatimin e mësimeve të Islamit. Madje shkrimi i shenjtë i muslimanëve, pra Kurani, është bazuar mbi urtësinë e Muhamedit, domethënë edhe autori i këtij libri është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Me qenë se ai është kundërshtari i tij, prandaj ka shkruar kështu. Pastaj shkruan që libri rreth të cilit ai mendonte se ishte shpalur prej Zotit, pjesa dërmuese e tij ishte ruajtur gjatë jetës së tij dhe vetëm pak kohë pas vdekjes së tij ai u ruajt në një vepër. Prandaj Kurani pasqyron më së miri mësimet dhe pikpamjet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sipas një shkolle të mendimit, Kurani përmban fjalët e tij, ndërsa nuk ekziston asnjë mbledhje të tillë të mësimeve të Isait. Për muslimanët Kurani mban të njëjtat vlerat dhe statusin që mban Bibla për të krishterët. Prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ushtroi një ndikim të jashtëzakonshëm me njerëzit me anë të Kuranit. Prandaj mendimi më i drejtë është që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka një ndikim më të madh në fenë islame se sa ndikimin që ushtruan Jezusi dhe Shën Pauli bashkërisht mbi fenë krishtere. Po të shurtojmë me këndvështrim fetar, atëherë edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pati po që ndikim mbi arenën fetare se sa kishte Jezusi alayhis salam. Sidoqoftë, kjo është pikpamja e tij, por megjithatë ai pranon se dërgari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kreson këtë listë. Autori gjithashtu ka shkruar se nëse Muhamedi ishte prisi fetar, atëherë ai gjithashtu udhëhiqte kryesimin e sundimit politik. Atëherë ai gjithashtu udhëhiqte kryesinë e sundimit politik të atij vendi, ndërsa Hazreti Isa alayhis salam nuk pati këtë mundësi. Pra modeli i dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam përballë çdo situate ndriçon akoma më shumë personalitetin e tij. Pastaj zonja Karen Armstrong në librin e saj Biography of the Prophet shkruan: praktikisht Muhamedit i është dashur të filloj punën e tij nga zeroja për të themeluar shpirtëroren bazuar mbi njësinë e Zotit. Kur ai nisi përpjekje për të arritur misionin e tij, ishte pamundur që t'i jepet mundësia që të vepronte lirisht.
populli arab nuk ishte përgatitur as pak për të pranuar njësinë e Zotit. Ata nuk ishin në gjendje të përgjigjeshin këtij parimi aq të lartë. Sigurisht, paraqitja e këtij besimi në një shoqëri të tillë të dhunshme dhe të tmerrshme ka nosë rreziqe të mëdha. Muhamedi do të ishte me fat të madh nëse arrinte të mbronte vetëm jetën e vet. Në fakt, shpesh jeta e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte rrethuar nga rreziqet dhe vetëm shpëtimi i tij prej këtyre rreziqeve ishte një mrekulli me vete. Përfundimisht, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ja doli mban. Deri në fund të jetës së tij ai arriti të eliminonte traditat të dhunshme të rendit fesnor. Dhe ateizmi pushoi se ekzistuari në shoqërinë arabe. Tani populli arab ishte plotësisht i përgatitur për të hyrë në epokën e re të historisë së tij. Pastaj shkruan, fundit ishte perëndimi dhe jo Islami, i cili ndaloi me ligj dialog ndërfetar. Epoka e kryqëzatave na ngjan si një kohë kur Evropa ishte marrosur për pas dëshirës për tu mposhtur mendimet të tjerëve. Dhe pastaj dhe pasioni me të cilin janë dënuar kundërshtarët e saj është i pashembullt në historinë e feve. Me zorit e mëdha që ushtroheshin mbi ata që kishin mendimin tjetër, zullumet e katolikëve ndaj protestantëve dhe padrejtësitë e protestantëve ndaj katolikëve. Të gjitha këto buronin nga ato besime të ndërlikuara fetare, të cilat judaizmi dhe islami kanë lejuar në çështje personale në mënyrë vullnetare. Madje e bëjnë politeist, nuk kanë asnjë lidhje me judaizëm apo me islam. Pra të gjitha këto buron nga ato besime të ndërlikuara fetare të cilat judaizmi dhe islami kanë lejuar në çështje personale në mënyrë vullnetare. Mendimet heretike të krishterëve që shpihen për fytyrimin njerëzor për Perëndin deri te skajet më të papranueshme, madje bëhen politeist, nuk kanë asnjë lidhje me judaizëm apo me islam. Zonja Annie Besant në librin e saj The Life and Teaching of Muhammad shkruan: për një person i cili të ketë studiuar jetën dhe karakterin e profetit të madh arab dhe që di shumë mirë për mësimet që përcoli ai dhe i kaloi jetën e tij për të është i pamundur të mos nderoje këtë profet të madh krahas profetëve të tjerë të Zotit. Mbase shumë kush do të kenë dijeni për atë që po them unë. Po kur do i lexoj ato, më ngjall një ndjenje të re për nderin e këtij mësuesi të madh dhe shoh një shfaqje tjetër të lavdërimit të tij. Pastaj zotri Ruth Gernstein shkruan në libër World Faith: Muhamedi kur nuk filloi i pari gjakderdhjen apo luftën. Çdo luftë që bëri ai ishte për mbrojtje. Nëse ai luftoi e bëri vetëm për të mbrojtur ekzistencën e tij, dhe luftoi me ato metoda dhe me ato arma që përdoreshin atkohë. Ndër 140 milion të krishterë që sapo kanë shfarosur më shumë se 120.000 persona përmes vetëm një bombe, nuk kanë asnjë popull që mund t'i ngrejë dyshime një udhëheci i cili gjatë të gjitha betejave të tij dhe në momentin më të vështira të mos ketë vrarë më shumë se 5 apo 600 kundërshtarë të tij. Përqasja e tyre vrasjeve nga profeti arab që përkojnë errësirën e shekullit 7, kur njerëzit ishin të egër, të pamëshirshëm dhe të etur për gjak, me masakrat e kohës së sotme të ndriçuar të shekullit 20, nuk është vetëm një marrëzi dhe budallallak. Këtu nuk nevojitet as pak dëshmi atyre vrasjeve që u bën gjatë inkvizicionit dhe kryqëzatave, kur vetë ushtarët katolik kanë dëshmuar se ata endeshin midis trupave të gjymtuara të pabesëve.
ndërsa u arrinte gjaku deri në nockën e këmbës. Pastaj Godfrey Higgin shkruan: asnjë fjalë nuk dëgjohet më shumë se sharje dhe shprehje e pahishme që ja drejtohen priftërinë fesë së Muhamedit për shkak të urrëties e pabarazisë së saj. Është një bindje dhe hipokrizi e çuditshme. Kush ishte ai që dëboi muslimanët e pagzuar nga Spanja, sepse nuk kishin të krishterë të vërtetë? Kush ishte ai që bëri kërdi dhe masakroi qindra mijëra njerëz në Meksik dhe Peru dhe robroi popullin, sepse ata nuk kishin të krishterë? Sa e shkëlquar dhe e dalluar është sjellja e muslimanëve që ata shfaqen në Greqi. Ata lejuan që të krishterët të jetonin paqësisht në fenë e tyre, si dhe priftërinë, peshkopët dhe murgjt të jetonin në pronat e tyre. Pra kështu ai bën një përqasje midis sjelljes së muslimanëve dhe të krishterëve. Pastaj, po ky shkrimtar Godfrey vjon duke shkruar: gjatë gjithë periudhës së kalifëve të drejtë, ne nuk gjejmë as më pak se gjysmën e inkvizicionit famkeq. Ne nuk gjejmë asnjë ngjarje që dikush të jetë i djegur për atë që për së gjalli. Ne nuk gjejmë asnjë ngjarje që dikush të jetë i djegur për së gjalli për shkak të dallimeve fetare. Po ashtu askush nuk u dënua për vdekje vetëm sepse nuk kishte pranuar fenë islame. Kjo ishte ndikimi i atij mësimi që u kishte besuar i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam muslimanëve. Pastaj Edward Gibbon në librin e tij History of Saracen Empire shkruan: në vend të përhapjes së fesë së tij, na çudit më shumë qëndrueshmëria e saj. Gjurmët e përsosura dhe të qëndrueshme që lë Muhamedi në Mekë dhe Medinë, edhe pse kanë kaluar 12 shekuve, ndjekësit e Kuranit famlar, qofshin indian apo afrikan apo turq, ata i kanë ruajtur akoma. Starët e flaktë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk i dorëzuan sprovas dhe dyshimit të përkufizimit të besimit nga përfytyrimi njerëzor. Dashmia thjeshtë dhe e pandryshueshme e Islamit është që unë i besoj Zotit një dhe të dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Përfytyrimi mendor i Zotit te muslimanët nuk u shndrua në ndonjë idhull apo bust. Mrekullitë e profetit të Islamit nuk i ka përsyen kufit e nivelit të veçorive të njeriut dhe porositë e tij të gjalla kanë përmbajtur mirënjohjen dhe ndjesinë falënderimi të ndjekësve të tij. Brenda caqeve të arsyetimit dhe besimit. Pra, ai dëshiron të tregojë që krahas kësaj të krishterët kishin ngritur statusin e Isait alayhis salam baras me Zotin. Zoti u mundsoft banorëve të kësaj dynjaje që në vend që të shpërfillin apo kundërshtojnë këtë njeri të jashtëzakonshëm, të kuptojnë personalitetin e tij dhe të përpiqen të gjejnë prehjen e ndjekjen e tij, me qëllim që të shpëtojnë dënimin e Allahut të lartësuar. Shpëtimtari i kësaj dynjaje është vetëm i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe çdo jo musliman i drejtë, i ndershëm dhe i panshëm do të nxjerrë të njëjtin përfundim ashtu siç ju kam lexuar këto shkrime dhe janë shumë të tjera të tilla. Madje dhe vërtetësia e të dërguarit të mëparshëm përmbushet me anë të ndjekjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëpërmjet tij, ky është kuptimi madhor i termit vul e të gjithë profetëve, të cilin çdo musliman e mediani duhet të përhapë në botë, secili duhet të përqendrohej për përpjekjet në këtë drejtim. Meqense Rafiala do të them edhe këtë, se që dije po vazhdon konferenca e Hatmi Nebuet në Rabwa, Pakistan, dhe në fakt kur unë po flas, ajo mund të jetë mbyllur. Këto pra mund të ketë përfunduar. Këto konferenca nuk japin asgjë përveç çështjeve politike, fjalimeve shpërthyese, por të zbrasta moralisht.
sharjeve drejtuar muslimanëve ahmedian, shprehjeve të ndyra dhe qelpsirave ndaj Mesihut e premtuar selam. E gjithë kjo kryhet në emër të dashurisë dhe nderit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Allah ju zoftë dhe u dhënë të mend. Ata kujtojnë se po i tregojnë botës statusin e lartë të Muhamedit alayhis salam. Sidoqoftë, kjo është sjellja e tyre, ndërsa sot muslimani ahmedian është ngarkuar me këtë detyrë që t'i kallëzojë botës pozitën e lartë të profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo mund të realizohet vetëm nëse ne i përcjellim botës mesazhin e profetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allah na mundsoft. Amin. Para 2 javësh në hutben e mbajtur më 21 shtator, unë kisha bërë thirrje avokatëve që të bashkohen avokatë musliman. Unë nuk kam dieni se si kanë vepruar ata, por të paktën avokatët e median disi kanë hedhur hapat në këtë drejtim, veçanërisht në Pakistan. Pra ata kanë diskutuar se çfarë mund të bëhet në lidhje me mbrojtjen e sentimenteve fetare dhe përcaktimin e kufive të lirisë së shprehjes. Ata kanë analizuar disa çështje dhe kanë përcaktuar disa pika, duke analizuar vendimet historike të disa shteteve, si dhe duke shurtuar dhe ligjin ndërkombëtar. Ata kanë ngritur disa pyetje. Ata kanë dërguar materialin e përgatitur këtu dhe unë u kam dërguar avokatëve ahmedian në vende të ndryshme të botës. Madje mua më kanë njoftuar avokatët ahmedian të Pakistanit që kolegët e tyre musliman u janë shprehur që nëse dikush mund të realizojë këtë punë në mënyrë të organizuar, atëherë jeni vetëm ju. Prandaj ju ahmedianët duhet ta ngrini këtë çështje kudo në botë. Sidoqoftë, unë kam dërguar këtë material avokatëve të tjerë ahmedian që të shqyrtojnë dhe të më njoftojnë se si mund të procedojmë në vazhdim. O duhet që të shqyrtojnë atë sa më shpejt dhe të më kthejnë analizën e tyre me qëllim që avokatët e ndryshëm të shkëmbejnë mendimet e tyre dhe pastaj nëse është e domosdoshme të hidhet hapi konkret. Allahu mësoft të gjithë avokatëve ahmedian që të përmbushin këtë detyrë sa më shpejt. Po kështu, politikanëve ahmedian apo atyre që kanë marrëdhënie të ngushta me figura politike u duhet të diskutojnë këtë çështje në forume apo hapësirën e tyre. Rreth çështjes që liria e shprehjes duhet të jetë kufizuar, përndryshe bota do të kanoset nga çrregullime më të mëdha. Në lidhje me këtë dua t'ju bëj thirrje edhe për një lutje. Madje unë mundohem të rikujtoj hera herës për këtë, që të bëni shumë lutje për umetin musliman. Allahu dhënë mend liderëve musliman që të mos derdhin gjakun e popullit të tyre. Amin. Zoti u dhënë mend edhe qytetarëve që të mos marrin jetë njëri tjetrit, duke u rënë prej udhëheqësve keqdashës. Zoti u dhënë mend edhe shteteve muslimane që të mos sulmojnë njëri tjetrin, duke u shërbyer të tjerëve. Pra këto ditë Siria dhe Turqia janë përfshirë në sulme mbi njëri tjetrin. Fuqitë e mëdha kundër islamike duan që shtetet muslimane të luftojnë mes veti dhe ata të përfitojnë nga situata e krijuar. Sot këto fuqi po përpiqen të realizojnë intrigën e tyre. Prandaj kjo është rendi i tyre e ditës. Muslimanët nuk po arrin të kuptojnë këtë. Allahu ruajt umetin musliman dhe i uzoft ata që të kuptojnë realitetin dhe të përmbushin përgjegjësitë e tyre. Pas faljes së xumas do të udhëheq edhe disa gjenaze në mungesë. Gjenazja e parë i përket zotri Khwaja Zuhur Ahmed, i biri i Khwaja Manzur Ahmed Sahib nga Sargoda, Pakistan. Ai ishte banor i Kot Momin dhe përmes stërgjushit të tij, Haji Amiruddin Sahibi, Ahmediati hyri në familjen e tij. Ai u martirizua dje. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pra ne jemi të Zotit dhe tek ai do të kthehemi. Familja e shahidit të ndjer ishte lidhur me tregti. Për një kohë të gjatë ata kanë banuar në Kot Momin dhe pastaj u shpërngulën në qytetin Sargoda. Ai u martirizua dje në darkë. Dje rreth orës 9:15 në darkë, ai doli nga shtëpia mbi një biçikletë, ndërsa jashtë në rrugicë dy persona të pa identifikuar, të maskuar, e prisnin me motocikletë. Ata
e qelluan me pistolet dhe plumbi goditi qafën e tij poshtë veshit të djathtë. Autorët u aratisën ndërsa një kamësore gjeti shahidin të plagosur. Ai thiri ambulancën me njëherë, ai dha, por i ndjeri i dha shpirt Zotit gjatë rrugës për në spital. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kishte një kohë të gjatë që përballej me përndjekje dhe kundërshtime. I ndjeri kishte marrë dyqan me qira. Në prill të këtij viti, tregtarët e tjerë të cilët kishin dyqane rreth tij kishin biseduar me qiradhënësin e tij që të lironte dyqanin për tij. Qiradhënësi nuk pranoi kërkesën e tyre, por ata vazhduan ta shqetësonin atë në mënyrë të ndryshme. Nganjëherë bllokonin drynin e dyqanit, dëmtonin qepenin dhe sabotonin pajisje. Nuk kursyen asnjë tentativë për ta shqetësuar atë. Pra ky nuk u tremb dhe vazhdoi punën e tij me qëndrueshmëri dhe këmbëngulje. Ishte njëri shumë i thjeshtë, edhe pse kishte gjendje të mirë ekonomike, por punët e vogla gjithmonë përdorte biçikletën. Sa herë që bëhet thirrje për të kontribuar në xhamat, ai ishte i gatshëm për të përgjigjur. Ishte njëri me sjellje fisnike, Allah lartësuar, i lartësoft shkallët shpirtërore. Përveç bashortes, ka lënë 2 djemë dhe 3 vajza. Allah dhan durim dhe guxim të gjithëve. Gjenazet dytë i përket zonjas Sahibzadi Amtussami Sahiba, e bija e Hazret Doktor Mir Muhammad Ismail Sahib radhiyallahu ta'ala anhu. Ajo ishte bashortja e Sahibzada Mirza Rafi Ahmed Sahibit dhe ka ndëruar jetë më 3 tetor në orën 10 të mëngjesit në Rabua, Pakistan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo lindi në vitin 1937, shkollën fillestare e ndoqi në Kadian, pastaj shkollën 10 vjeçare përfundoi në Pakistan. Në vitin 1952, Hazrat Kalifi II shpalli nikahun e saj, pra celebrimin fetar, me djalin e tij Mirza Rafi Ahmed Sahibin. Dhe dasma u zhvillua në dhjetor të vitit 1953. Djali i saj tregon se ajo kishte rrëfyer për dasmën e saj. Ajo i rrëfeu, dasma ime u zhvillua në kushte shumë të çuditshme. Ishën ditët e Gjelses Salanas. Dasma u kremtua më 28 dhjetor pra ditën e fundit të Gjelses Salanas. Unë vetë kisha një detyrë në organizimin e Gjelses dhe nuk kishte asnjë përgatitje për dasëm. Kur u ktheva nga shërbimet, mamaja më tregoi se nesër do të bëhet dasma jote. Atëherë duart i kisha të nxira sepse sapo kisha lar të ngjere që përdoreshin në kuzhinën e xhamatit për musafirët. Vajzat mi lan duart dhe të larguan nxirjen, ndërsa të nesërmen u martova pa asnjë zbukurime të posaçme. Në vitin 1991, ajo ju nënshtrua ndërhyrjes kardiake. Ajo ishte një grua me durim të jashtëzakonshëm dhe me guxim të pashembull. Mjeku që kreu ndërhyrje duke parë durimin e saj, u shpreh që sapo kam parë pacienten time më të mirë, po ju jap çmimin për durimin tuaj, sepse kurrë nuk kam parë këtë guxim. Ajo më parë kishte vuajtur edhe nga kanceri. Pra, ajo i bëri ballë çdo sëmundje dhe çdo shqetësimi shëndetësor me një kurajë dhe guxim të pashembull. Ajo kujdese veçanërisht për musafirët që vinin për Gjelses Salana në Rabua, dhe shtëpia e saj çdo herë mbete e mbushur nga musafirët. Kreu të gjithë detyrat që i besoheshin gjatë Gjelses, edhe pse kishte musafir në shtëpi. Kishte një sjellje shembullore ndaj shërbëtorëve. Asnjëherë nuk i bërtiti. Fëmijët e saj tregojnë që ajo i jepte lëmosh aq fshehurazi që as ne nuk merrnim vesh. Kishte një Kur'an xhepi dhe sa herë që gjente mundësi e lexonte. Fëmijët tregojnë se kishte më shumë se 40 vite që ajo mbante atë Kur'an. Kishte një lidhje besnike dhe të sinqertë ndaj institucionit të kalifatit.
Edhe fëmijëve ajo u bëri porosi të gjitha bekimet janë prej kalifatit, andaj edhe ata të nënshtroheshin për hir të tij. Allahu i lartësoft shkallës shpirtërore dhe u mundsoft fëmijëve të saj të përjetësojnë mirësitë dhe virtytet e saj. Gjenaza e tretë i përket Chaudhry Khalid Ahmed Sahibit, i biri i Chaudhry Muhammad Sharif Sahibit nga Sahiwali, Pakistan. Kishte pasur një aksident të rënd automobilistik në Gjermani më 21 shtator, qëndroi në gjendje komi për disa ditë dhe u nda nga jeta më 1 tetor në moshën 79 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte lindur me 13 tetor në vitin 1933 në Telvendi Inayat Khan të krahinës Pasrur të Sialkot. Babai i tij, Chaudhry Muhammad Sharif Sahibi, ishte ndër ashabat e Mesihut e Premtuar alayhis salam. Babai i tij shërbeu në xhamat në cilësinë e presidentit dhe amirit në Sahiwal. Gjushi i tij, Nawab Muhammadin Sahibi, i cili kishte kontribuar mjaft në lidhje me tokën e qytetit Rabwa, i ndjeri ishte dhëndri i Chaudhry Shahnawaz Sahibi. Edhe këtu shumë kush njohin mirë bashortin e tij, zonjen Wajide Shahnawaz Sahiba. Për 10 vjetësh shërbente si zvendas president në lagjen Defense Colony në Karachi. Ka qenë antar i bordit qendror të Qadas në Rabwa pra të gjykatës. Ishte njëkohësisht drejtor i fondacionit Fadle Umar. Edhe unë kam qenë kadi për një farë kohë në Rabwa dhe pata mundësi të punoja bashkë me të. Me bekimin e Zotit ishte njeri me pikpamje shumë të drejta. Merrte pjesë në pothuaj të gjitha arkat e xhamatit. Kishte lidhje të ngushtë edhe besnike me kalifatin. Çdo vit ai vinte në Londër për të marrë pjesë në lëndëse. Edhe ishte njëri pasanik nga natyra, ishte shumë i thjeshtë, i shoqërueshëm dhe i dhëmshur ndaj të varfërve. Ka shumë kohë që dikush ma kishte rrëfyer rreth tij, që ai kishte një punonjes me origjinë nga Bangladeshi. Një herë ai i bërtiti për ndonjë gjë, në darkë kur u kthye nga puna, bashortja e tij i tregoi se ai punonjes ishte ankuar se shefi kishte bërtitur. Ai u përgjigj, jo, unë nuk kam dashur kështu. Unë tani se i kërkoj falje. Pra, me njëherë i kërkoj falje. Pra, ishte njëri shumë i thjeshtë. Në provincën Sind kishte tokë dhe atje kujdese shumë për minoritetin hindu që jetonte atje. Kur kanë dëgjuar për vdekjen e tij, ata kanë shprehur dëshirë që të vinin në Rabwa. Atje në bujqësi punojnë edhe gratë, pra në për vende rurale të punojnë për mbjelljen e specave apo për vjeljen e pambukut. A gjithmonë porosiste që pagat e tyre për herë të jepeshin atyre, pra grave dhe jo meshkujve të familjes së tyre. Menaxheri i tij më ka shkruar që ai ishte shumë i shqetësuar për ne. Pra, e cila është situata atje? Kur do të niseshim për ndonjë punë derisa nuk ktheheshim në shtëpi, ai na merrte në telefon dhe interesohej për ne. Kujdese shumë për punonësit e tij. Ishte njëri shumë i përulur me vetit fisnike. Ai u kishte caktuar bursa jetimëve dhe ndihma të vejave. Kujdese shumë për sedrën dhe dinjitetin e tyre. Andaj i ndihmonte Shehrazi. Sille mirë me të gjithë, qofshin të njohurit apo të panjohurit. Ka lënë mbrapa bashorten, 2 djemë dhe një vajzë. Allahu i lartësoft shkallët të ndjerit dhe u mundsoft familjarëve dhe fëmijët e tij që të vijojnë dhe përjetësojnë mirësitë dhe virtytet të ndjerit. Inshallah, këto gjenaze do të udhëhiqen pas namazit. जैसा कि मैंने कहा, नमाज के बाद इंशाल्लाह सारे जनाजे अदा किए जाएंगे. अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر